Ditë në premte, në ora 14, në bulevardin dëshmorët e kombit, ku me të gjithë shqiptarët e shqiptarët që dënojnë dhunën dhe krimin qeveritarë e që dëshirojnë të nderojnë kujtimin e këtyre tre shqiptarëve të zakonshëm, jeta e cilëve u pre në rrugën e protestës për një Shqipëri më të mirë, për një Shqipëri me më shumë punë, me më shumë shpresë, me më shumë perspektivë për fëmijët e tyre, që sot janë jetim. Të gjendemi të gjithë bashku. Kjo është një ftesë për ju. Kjo është një ftesë për të gjithë ata që na dëgjojnë. Kjo është një ftesë për të vazhduar në rrugën paktim drejt një Shqipërie ku gjithë secili të ndihet i lirë